Prokuroria Tiranës kërkoj pushimin e qështjes lidhur me vetvrasjen e biznesmenit e u Gert Lazaj pasi nuk gjeti prova që a i mund të jetë shtyr në këta akt nga personat të tjerë. Nga e timet nuk u zbulua asë mënyra se si arma e redi po pesku të ranë në duart e ti dhe me të kreu aktin e vetvrimit. Prokuroria e Tiranës kërkoj pushimin e qështje se timore të qelur pas vetë vrasje së biznesmenit e Ugert Lazaj në vilën e ti luksoze në periferit të Tiranës. Pistoleta tip Glock, me të cilën biznesmeni u vetë flijua rezultoj se ishte përdorur edhe në gjarin e 4 tetorit të 2018 në ish blok me një të vrar dhe dy të plagosur. Arma si pas i përkiste Redi Popeskut, Por, këj fundit për para e tuesve deklaroj se ajo i kishte humbur dhe asë nuk ishte ndonjë ide se si kishte përfunduar në shtëpin e Lazajt, me të cilin si që tha nuk ishte asë një njohje. Prokuroria nisi jetimet për shkaktim vetë vrasje, ndonë se familjarët e ti ju thanë e tuesve, se aji nuk ishte konflikte me njëri dhe se kohët e fundit kishte shfaqër problemet të depresionit. Pavarësisht hetimeve disa mujore, prokuroria nuk mundi të gjej prova që të dëshmonin se e personat të tretë shtymë biznesmenin drejt vetvrasjes, ndërsa vion të mbetet minister se si arma e popeskut, përfundoj në banesën luksoze të lazajt. 37 vjeqari, baba e dy fëmive u vetvra verën e 2020-ës. A i kishtë hapur një proces gjysor me autoritetet që i kishin refuzuar leje e qëndrimit, pasi kishte lën shtecin shqiptare dhe ishte paisur me pasaport të një vendi europian. Disa muaj pas në gjarjes kompleksi luksos në pronsit të ti, Adrian Palas, që ndodhet të në autostradës tiran durës u godit me breshëri Kalashnikovi.